tashmë që Mërkuri nuk është në retrograd, mund të na shikoni të buzëqeshur. Ti themi mirëmëngjes. Merigjini, mirëmëngjes Se ju ka munguar buzëqeshja, në fakt edhe kur ishte Mërkuri në të drejtë, në retrograd. E plot. Kështu që përveç se Mërkurit, i cili është kthyer tashmë në të drejtë që pardje, do të kemi edhe Venusin nga nesër, nga data 13 më falni në të drejtë, kështu që gradualisht po do të fillojmë të shijojmë pranverën në mendime, në shije, por edhe në të përditshme praktike të gjithsecilit. Gjithsesi, e rëndësishme e këtij 4 ditë që në fakt është hëna e plotë e peshorja, që do të thotë gradualisht dhe është njëra plot në fakt në hyrje të fort pozitive, do të thoja me Marsin e vendin tonë, po dhe me Marsin e tegaforën cili ndodhe në këto momente, që do të thotë është nga ato herë të para që nga 15 dhjetori që mund të them me gojën plot që të vendosni në agjendë çfarë keni të rëndësishme për të gjetur ekuilibrat, duke nisur që nga problematika që lidhen me shëndetin apo me fizikun në përgjithësi, duke lidhur me çështje që përkasin bashkëpunimeve, bashkëpunëtorëve ose organizimi i strategjive në grup për të pasur një ecori të caktuar gjatë pranverës, dhe nuk i përket vetëm këtij 4 ditë në fakt, sepse i përket datën 19 do të kemi dhe Marsin te Luanën, që i përket një kohë pak më afatgjatë dhe ndoshta do të kaloj minimalisht deri në fillimet e shtatorit të 2025-s. Kështu që me lapsin e dorë, mendoni mirë, i keni të gjithë kthellësinë dhe mendimin e duhur, por duke vendosur dhe veten prioritet, ashtu si duhet të ndihmuar nga Neptuni tek dashi, do të bëj të mundur që projektimet, agenda, organizimet, të gjitha të jenë në lëvizje, para në shërbim të ekonomisë, dyta në zgjidhje të problematikave ose sheshim të problematikave me qëllim që të kenë mundësi që të nisim fluturimin pranvero-veror. Ndërsa nga ana tjetër kjo hënë përveç se ekuilibrit emocional është një hënë që quhet hëna ekuilibrit emocional, duke menduar që kemi dalë nga një javë që s'ishte thjesht në fakt, sepse nga e marta, nga e premtja që kaloi dhe deri më dje, duket sikur për ato përplasjet emocionale kanë qenë ose ngjarjet ose mënyra se si rodhi agenda pati përplasje emocionale dhe ngarkesa emocionale të forta, sidomos të premte të shtunë deri ditën e hënë. Kjo hënë i vendos përveç faktit që vendos ekuilibrat, por duke qenë që është një hyrje shumë e fortë me Marsin, me Mërkurin, me Venusin, me Uranin, bën të mundur që faktorit të papriturës në drejtim të Erosit të jetë në ngjyrosjen më të mirë dhe më të bukur. Prandaj dhe quhet hënë roz. Përshtatet me situatën në vendin tonë, duke qenë që jemi në fushat zyrtarisht zgjedhore, përshtatet me vendin tonë duke qenë që planeti veprimit i luftës intensitetit është në hyrje pothuajse në gradë barabarta pas një 2 ditësh me Marsin tonë, kështu që kemi një prill ose të paktën ky 14 ditësh i kësaj hëne të plot është jashtëzakonisht intensiv, korrigjues, por ajo që ka tipike të periudhës lidhet me çfarë çështjesh kishte ngecur prej kohësh, kemi për shpejtim të veprimit dhe të rezultatit të ndihmuar edhe nga dielli i dashit, por njëkohësisht në hyrjen pozitive që bën me planetin e fatit te binjakët. Gjithmonë flas për çështje të rëndësishme, ndërsa Venusi në hyrje pozitive me Uranin ndihmon edhe në ato këmbimet pak më të thjeshta, pak më të lehta, pak më të zhdërvjellta që lidhen me ekonominë. Pra, fati ose shija që mu bë me fat ose më erdhi papritur ose mu bë e lehtë, do të filloj të jetë pjesë e shijes së të përditshmen të të gjithëve pavarësisht të shenjës. Pra, kemi përmirësim të ndjeshëm në rezultat, shije, perceptim, lehtësim dhe zhdërvjelltësi emocionesh. Kalojmë tek dashit, të cilët duke qenë që hënën e plotë kanë ball për ball, minimalja do të jenë shumë më të qartë me njerëzit me të cilën bashkë veprojnë. E dyta, ky kthimi i Mërkurit të drejtë do të ndihmojë jashtëzakonisht shumë edhe për mbyllje detyrimesh ekonomike, pra pagesa të ndryshme që mund të kenë. Megjithatë, mos të harojnë që kanë përveç se diellit edhe Neptunin zyrtarisht në gradë vogla interferonte të lindurit në shenjën e parë, në të lindurit në ditët e para, por që gjithsesi është prezente shenja, kështu që mund të marrin nga fuqia e tij për të gjetur idenë e zgjuar, atë mendimin e zgjuar ose formën e zgjuar për të patur zhvillime të përshpejtuara në drejtim të karrierës, profesionit apo se çfarë ata kanë të rëndësishme praktike në fakt, sepse lidhet me materializimin e gjërave, jo me konceptin apo me filozofinë.
Kalojmë tek demat, Uranin e kanë tek vetja në një hyrje të fortë pozitive me Venusin, pavarësisht se është në të kundërt dhe do vazhdojë të jetë në të kundërt deri në datën 13. Kjo do të ndihmojë jashtëzakonisht shumë kjo hyrje për të patur. Në fakt, do të duhet realisht demat ta shfrytëzojnë maksimalisht të periudhë. Përse e them këtë? Përsa ko Marsi është te gaforja, mund të ishte në këtë fazën e stërgjatur dhe të shoqëruar me të fazat e Mërkurit në të kundërt dhe Venusin të kundërt, që nuk e bëri të thjesht, por si në vetvete, si planet, në pozicionin që ndodhet është shumë favorizues për demat. Kështu që demat do të duhet ta ndjekin këtë këshill deri në datën 19 të prillit. Çfarë kanë të rëndësishme në lidhje me ndryshime, transformime apo vendimarrje në lidhje me pjesën e punës. Është shumë herë më favorizues ky Mars te gaforja se sa kur të kaloj tek Luanët, që her pas here, duke qenë që do të bëj një hyrje katërkëndore, do t'i bëj demat të ndjen si të ngecur ose sikur ecin përpara dhe nuk evolojnë në ritmin që duan ose kthehen pas. Kështu që për çfarë kanë të rëndësishme, realisht që e kanë agjendën e tyre, do të duhet të vendoset në agjendë nisur që nga dita e sotme. Dhe në fakt, dita e sotme dhe dita e nesërme, duke qenë që është në hënën në humbje, jep lehtësisht rezultatin që duan. Ndërsa gjatë fundit të javës do të kenë mundësira që të jetojnë pak erosin, apo të zgjidhin, apo të qartësojnë për mirë çështje që përkasin emocionit të tyre. Vim të binjakët, të cilët diellin tek dashin në hyrje trekëndore me Jupiterin tek ata, minimalisht vazhdoi që të theksoj për gjërat të rëndësishme së madhe jetike, që do të thotë vendime shumë të mëdhaja, që mund të jetë një investim, një blerje e rëndësishme, një lëvizje e rëndësishme, një ndryshim i rëndësishëm, një ndryshim vendi, një ndryshim adrese, ndryshim situata apo zgjerime për sa i përket çështjeve familjare të tyre. Ky është plani i madh ose objektivat e periudhës së të kohës, ndërsa afat shkurtër me këtë Mërkur në të drejtë, minimalisht merreni vesh më lehtësisht me njerëzit kudo që ta gjeni veten. Dhe e dyta, ka një rrjedhshmëri agjenda më të thjeshtë dhe më të lehtë, më të mirë planifikuar, pa vonesa dhe pa shtyrje. Edhe pse Venusi është në të kundërt, jam e bindur që me këtë hënë të plotë e peshorja, ekuilibrat në situatat emocionale ose minimalisht qartësimin se çfarë duan do të jetë të shija që do të ngjyrosi mendimet dhe emocionet e binjakëve pavarësisht ditës së lindjes së tyre, por sidomos të lindurit në 10 diçin e 3 të shenjës. Kalojmë te gaforja, të cilët Marsin e kanë tek vetja akoma, ndikon dhe shton intensitetin e lëvizjeve të lindurve në 10 ditëshin e fundit dhe sidomos 5-6 ditëshin e fundit të shenjës së gafores, është në një hyrje pozitive me Marsin e vendin ton, kështu që pavarësisht lodhjes dhe me të drejtë, do të duhet të vazhdojnë të mbajnë agjendën e ngjeshur apo të mbi ngarkuar, duke shijuar dhe humorin e mirë apo energjinë e mirë apo intensitetin. Pra pavarësisht lodhjes, ngarkesës apo detyrimeve që do të duhet t'i vendosin dhe në agjendë, nëse nuk kanë, ajo që është e sigurt që është energjia do të jetë në pozitive, do të jetë në favorin e tyre. Edhe pse është periudha, siç e kam thënë për gaforen, që do të duhet realisht të mbyllin një cikël për të hapur hapësirën dhe për të menduar mirë se çfarë projektime të mëdha do të vendosin agjendë në 6 mujorin e dytë të 2025-s. Shtesha me 2016 tani. Mendova kohën e Saturnit. Kalojmë tek Luanët, të cilët duket sikur është një 4 ditësh që do ta gjejnë veten shpesh duke bërë të njëjtat gjëra ose në të njëjtin adresë apo të njëjtin kuadrat. Kjo si për të mbyllur çfarë kanë prej kohësh të vogla apo të më rëndësishme apo të pa rëndësishme detyrime që lidhen ose me pjesën e punës së vet ose me pjesën e trupit të vet. Pra të dyja këto fusha do të jenë impenjimet, edhe pse kur të kthehet Venusi në të drejtë është periudhë shumë herë me thjesht për të marrë dhe për të zgjidhur përfundimisht çështje që përkasin fizikut në përgjithësi. Ndërsa dita më e rëndësishme e këtij 4 ditësh është dita e sotme dhe dita e shtunë, në fakt që do të rezultojë edhe me ndryshime të bukura në agjendën që si kanë të planifikuara, pra të papritura. Vim tek Virgjëresha, e cila duket sikur ka qenë në një javë që është dashur të bëj rivendosje të forta ose ka pasur përplasje të forta të brendshme,
ose ka pasur gjëra të cilat e bërën që të çorientohej disi dhe ishte kjo javë nisi me intensitet shumë të madh dhe me atë hyrjen e fortë të Mërkurit dhe Venusit mbi Saturnin përballë tyre, kështu që e kanë nisur me diskutime serioze dhe e mbyllin me zgjidhje serioze. Me një hënë të dytë në një vendosje shumë afër diellit të tyre, bën të mundur që minimalisht ekuilibret në çështje të rëndësishme që kanë pas të bëjnë me çështje të punës apo me ekonominë e tyre duket sikur ose i kanë zgjidhur ose janë shumë afër sheshimit dhe zgjidhjeve të gjërave. Megjithatë, kjo hënë roz dhe ky muaj në të cilën në pjesën më të madhe Venusi do të jetë tek Peshqit, do bëj të mundur për Vizhireshën që minimalisht të ndjet e bukur përpara pasqyrës së vet. Peshorja. Hëna e plot është e peshorja, gjë që bën që nevoja për të pasur apo për të detyruar veten për të ruajtur ekuilibrat është goxha e rëndësishme ose prioritet. E gjejnë mënyrën se si të jenë në qendër të vëmendjes dhe shpresoj të gjejnë mënyrën dhe formën që të gjenden në qendër të vëmendjes për mirë. Nuk ka vend, të paktën nga dita e nesërme dhe deri në fundin e javës, pavarësisht se Mërkuri është në të drejtë, të përdoret apo të abuzohet me alkoolin nga peshorët, sidomos peshorët e lindura në 10 ditëshin e tretë, pavarësisht nevojës për aratisje në mendim apo për të pasur sa më pak mendim apo për ta marrë lehtëshëm situatën. Kështu që do të duhet këtë periudhë, duke qenë që unë kam folur shpesh për verën e peshorës që do të jetë shumë e bukur dhe shumë intensive, por lëvizjet ose hapat që do të hidhni drejt zhvillimeve të forta të punës tënde, të punës tuaj, nisin që nga dita e sotme. Kështu që nisur nga dita e sotme, bëni planet, zhvillimet, mënyrën se si do të mund të ktheni në protagonistët e pranverës dhe të verës. Ndjes. Kalojmë tek akrepat, një Venus shumë pozitiv tek akrepat për sa i përket lëvizjeve ekonomike. Duket sikur në këtë 4 ditësh minimalisht do kenë të qartë çfarë duan, çfarë mungon nga xhepi i tyre dhe ose çfarë duhet të arrijnë për të pasur ekuilibër në xhepin e tyre. Sot edhe nesër dy ditë shumë të mira për të diskutuar me të tretët. Nuk ka rëndësi se çfarë forme janë të tretët, janë bashkëpunëtorët apo janë sistemet bankare apo me shtetin apo në përgjithësi me institucionet. Kështu që do të duhet agjenda e tyre, pavarësisht nevojës për arati dhe pushim, të jetë e mirë organizuar dhe me kohën dhe me detyrimet e rëndësishme. Ndërsa përsa i përket fundit të javës, jam e sigurt që pavarësisht se si do të jetë mbyllja e javës, kam bindjen që një pjesë e mirë e tyre do të dojë të bëjë pushim ditën e shtunë, darkë dhe të dielën. Pra do duan që të qetësojnë veten apo të marrin veten e tyre me të mira. Venusi është shumë pozitiv në fakt që do të duhet ta shfrytëzojnë edhe për çështje emocionale, nëse kanë për të zgjidhur ose nëse janë në kërkim të dashurisë. Kalojmë tek shigjetarët, të cilët kanë një 4 ditësh në fakt jo shumë komodës, sepse nga njëra anë duan dhe kanë nevojë për të jetuar emocionet e bukura, por ky Venus në 4 këndësh u vë stop akoma për arsye të qartësimit në çështje që përkasin profesionin. Pra nevoja dhe dëshira është tjetër gjë, detyrimet janë tjetër gjë. Megjithatë, me këtë hënë të plot, e sigurt është që ajo që do të dalë si rezultat ose si shi ose ajo çfarë do të arrijë në fund është planet në shërbim të zgjerimit familjar. Kalojmë te bricjapët, të cilët kanë një hënë të plot në datën 12 në kulmin e horoskopit të vet. Më në fund fillon periudha që nuk do të dëgjoj nga unë shumë detyrime, shumë vrap, shumë lëvizje, shumë lodhje, shumë ngarkesa. Kalojmë në një fazë me hapësira shumë të mëdhaja për të shijuar të përditshme, për të shijuar pranverën dhe për të shijuar veten. E jam e sigurt që këtë 2 ditë do ta përdorin ose do ta shfrytëzojnë për të gjetur pikërisht të formulën e art. Çfarë duhet të heq nga vetja, çfarë duhet të mbyll me qëllim që të mund të merrem me veten. E sigurt jam që kthjellësimin e mendimit dhe të emocionit e kanë jo vetëm në nivelin maksimal të mundshëm për një bricjap, por edhe me ëndra shumë të bukura me Venusin në hyrje kaq pozitive me diellin e tyre. Pra nis zyrtarisht bricjapi pranverën
në mendime si fillim, por edhe në veprime nga momenti që del edhe Marsi nga gaforia, por nga ky Mars do të vazhdojnë të ndikohen shumë pak akoma të lindurit në 5 diqin e fundit të shenjës. Kështu që Briciapi ka mundësira shumë të mira që nisur nga dita e nesërme, ti thot vetes që kam nevojë për pushim dhe do bëj pushim. Kalojmë tek ujorët, të cilët për shqetësimet dhe ngarkesat të cilat kanë të mbartura që nga mesi nëntori deri tani do të duhet e para strategjitë e tyre t'i mbajnë për vete, e dyta t'i diskutojnë dhe të kërkojnë zgjidhje vetëm me njerëz që i kanë ose pjesëtar të familjes ose shumë të familiarizuar me ta, sepse duket sikur në 2 dyqin e parë do të kërkojnë zgjidhje, do të diskutojnë për zgjidhje të fushave të ndryshme të problematikave, në 2 dyqin e dytë do merren me pjesën jo po e tha ashtu o tha kështu, pavarësisht Mërkurit në të drejtë, por Venusi në të kundërt do të ndikojë shumë në të trazoj ujrat e humorit nga pjesa që pse e diskutova dhe pse e thash dhe pse e ndava, duke u bërë që të ndiheni keq me veten tuaj. Kështu që fokusoni tek njerëzit që ju njohin shumë mirë për të zgjidhur çështje të rëndësishme, ndërsa për sa i përket pjesës të shtunës dhe të dielës, nëse menaxhoni ashtu si duhet pozitivitetin e ditës sotme dhe të nesërmen, jam e sigurt që diçka e mirë apo një lajm që gëzon në raport me fëmijët do të jetë ngjyra më e rëndësishme dhe më e fortë e fundit të javës. Kalojmë dhe tek Peshqit, të cilët Mërkurin e kanë tek vetja shumë pak ditë akoma, Venusi do të qëndroj aty duke u kthyer në të drejtë në datën 13, Saturni gjithashtu. Mërkuri në të drejtë me Saturnin ndihmon në hyrje pozitive me Uranin, ndihmon në zgjidhje të shpejta të menjëhershme të çështjeve që kanë pasur shqetësim në këtë kohë. Kthimi i Venusit në të drejtë datën 13 do bëjë të mundur që minimalisht me pjesën e fizikut të tyre të jenë shumë herë më mirë dhe shumë më të lehtësuar. Dhe kanë mundësi më në fund atë pranverën e bukur që flisja për Peshqit, duke nisur nga data 12 me këtë hënë të plotë të peshorja, jo vetëm të shijojnë emocione të forta, jo vetëm të kthjellohen ata për të cilën kanë pasur pyetje në raport të Erosit dhe të jetës së tyre personale, por disa nuk do çuditesha të dëgjoja që kanë marrë vendime të mëdha duke kaluar raportin apo dashurinë në një fazë tjetër, sepse duket sikur favorizon shumë kjo hënë vendimet që i duan përgjithmonë ose përjetësisht. Pra, fejesa, martesa, gjëra të kësaj natyre. Pra edhe një shi e 4 diqit sot edhe nesër çfarë ka ngecur nga koha dhe nga pas nesër të vendosim veten prioritet. Mirë Meri, do shkojmë njëherë tek pyetjet e publikut për t'i adresuar tek Meri dhe për të sjellë edhe shqetësimin që ka patur secili nga shikuesit tanë. Pyetja e parë vjen nga një gjyshe e cila në fakt lidhet me 2 mbesat e saj, të cilat i kam rritur me shumë dashuri vet, thotë. Po na ka dhënë të dyja datëlindjet. Kemi të bëjmë me datëlindjen 4 i 8 i 1994, ora 2 natës, Tiranë, dhe datëlindja e dytë 5 i 2 i 1996, ora 12:10 natës, Tiranë. Pyet për dashurinë dhe punën. Për të dyja mbesat e saj, të cilat i ka rritur me shumë dashuri. Një nga pyetjet më interesante që kemi marrë. Dhe në fakt është i zakonisht shqetësimi i gjysheve për mbesat kur do t'i rregullojmë, është ky meraku i përhershëm. Me çfarë vijojmë Surian pas pak? Alba, vijojmë me një pyetje që lidhet me dokumentacionin në Gjermani për një çift i cili jeton atje, por partnerja është e lindur në Athinë, ndërsa bashkëshorti është i lindur në Vlorë. Do të di në qoftë se do ketë një zgjidhje të këtyre dokumentave, por edhe financave, sepse së fundmi financat nuk kanë qenë të favorshme. Sektori i komenteve është... Unë i kam vetëm me dashurinë sot pyetjet, edhe pyetjet... Unë i kam me parat dhe dokumentacionin. Patjetër është një pjesë e rëndësishme jetës familjare. Patjetër, financat. Financat dhe... Por edhe punësimin e lishëm, dokumentacionin. Po, nuk e ka specifikuar çështjen dhe cila është çështja ligjore që ky çift ka, por që thotë që kemi patur një zvarritje së fundmi. Urojmë shumë që të marrë zgjidhje sa më shpejt dhe më njëherë pasi Meri gjeni të japë përgjigjen e pyetjes së Almës, pyetjes së parë për sot do ka përcente kjo pyetje dhe shohim se si do jetë orientimi. Ajo çfarë mua më bëri shumë përshtypje tek pyetja e gjyshes është vlerësimi që kanë për
vëmendjen e saj, sepse kemi të bëjmë me një pyetje të mirë artikuluar, të ndërtuar me gjithë dhënat për cilat ne kemi nevojë, duke llogaritur jo vetëm datën e lindjes, por sigurisht edhe orën e lindjes, vendi ku ka lindur, edhe pyetjen e mirë ndërtuar. Kështu që kemi të bëjmë me një shikuese shumë të rregullt, e cila e dinte mjaft mirë se si duhet artikuluar, shkruar gjithë pyetja për të marrë përgjigjen e duhur. Pyetje për punën dhe dashurinë. Për të dyja, për të njëjtën pyetje ka për? Për të dyja. Atëherë jam në pozicionin shumë të mirë dhe të favorshëm për të dhënë shumë pozitivitet për të dyja mbesat. Mbesa e lindur në 4 gusht të 94, duket sikur favorizohet jashtëzakonisht shumë, eksaktësisht maj qershor si vjet. Planetin e karrierës dhe të punës do ta ketë tek vetja nisur që nga fundi i prillit, por që gradualisht sa më shumë i afrohemi majit, aq më i sigurt do të ndihet me pjesën e punës së vet, por edhe me zhvillimin ekonomik që mund të ketë. Gjithsesi, vitin që vjen i vim planeti fatit tek vetja, gjë që bën të mundur që mbesa e madhe të jetën në 2 vjeçarin më të rëndësishëm të saj në çdo drejtim që gjyshja mund të mendoj që të shohim mbesën e lumtur dhe të plot. Ndërsa për sa i përket të voglës, duke qenë që çuditërisht e lindur në 5 shkurt të 96-s ka hënën tek Luanët, pra ka një bashkëpunim shumë të mirë me të motrën, kjo bën të mundur që të paktën emocionalisht të jenë të plota të dyja në të njëjtën kohë. Pra të dyja do të kenë mundësi për të ndihmuar jashtëzakonisht shumë nga fati në ekuilibrat e tyre emocional dhe në çështje që përkasin emocionin, ndërsa për sa i përket pjesës së punës, duket sikur e lindura në 96-ën ka bërë lëvizje prej një vit e ca që po përpiqet që të gjejë një formë, kështu që në një mënyrë apo një mënyrë tjetër thjesht do të ketë një të përditshme më të lehtësuar, më mirë ose me më shumë vëmendje nga fundi i majit dhe në vazhdimsi. Pra, të dyja gocat janë pothuajse në koherencë në zhvillimet e tyre që kanë, me tendencën shumë të fortë për të ndihmuar me punën që në fundin e pranverës dhe me tendencë shumë të bukur për të qenë totalisht të plota me veten në këtë verë. Bukur, mirë, ikim tek pyetja e radhës nga seksioni komenteve në YouTube. Kemi patur një zvarritje të dokumentave dhe financave. Jetojmë në Gjermani. Unë jam e ditëlindjes 13 dhjetor 1993. Kam lindur në Athinë orën 5 të mëngjesit. Dërsa bashkëshorti 20 tetor, 20 i dhjetit, 1989, lindur në Vlorë, nuk ka dhënë orën e lindjes. Dhe pyetja lidhet me dokumentacionin, por edhe financat. Kemi 2 ditëlindje. Ku jetoj? Në Gjermani. Momentalisht jetoj në Gjermani. Të dy? Të dy, patjetër. Mirë, sigurohemi të lëmë kohën e duhur. Pra, 13 dhjetor 1993, vendlindja Athinë, ora 5 e mëngjesit, ndërsa bashkëshorti 20 tetor 1989, lindur në Vlorë, por nuk na ka dhënë një orë lindje. Kjo është pyetja e radhës. Dhe për hir të vërtetës e komplikon ndoshta sepse kemi të bëjmë me 2 pyetje, një pas një me 2 ditëlindje. Gjë që duhet parë, besoj, sipas asaj çfarë kemi kuptuar në gjithë këto kohë, duhet bërë një analizë të dyja hartave, sepse janë 2 ditëlindje për të marrë një përgjigje, për të na orientuar drejt asaj çfarë pritet të ndodhë. Atëherë, përsa i përket vështirësive ose më saktë vonesave apo ngadalësimit të procesit të gjetjes ekuilibrave ekonomik për zonjën, por edhe për zotrin, ka filluar një proces ku respektimi i faktorit kohë ose duro të jetë prezent në mendimet e saj duke ja thënë vetes, nisur që nga fundi i prillit të vitit që kaloi. Pra ka pothuajse rreth një vit që ka një hyrje planetare pak në vështirësi me diellin e vet, gjë që e bën që durimi, maturimi dhe shpesh t'i vonohen çështje që përkasin ekonomisë të jetë shumë prezent. Gjithsesi, kjo vonesë do të fillojë të
sa më shumë i afrohemi 25 maj të zvogëlohet, edhe pse kam bindja në fundi prillit dhe deri në fundin e korrikut, jo vetëm do të lehtësoj ekonominë, por është edhe periudha më e rëndësishme për të dy në fakt në lidhje me çështjet zyrtare dhe çështjet dokumentacionet. Pra, në të dyja hartat, në të dyja rastet, duket sikur maj, fillim korriku është periudha në të cilën kanë vendosur pikan mbi i dhe kanë zgjidhur çështje që përkasin dokumentacionin, ndërsa mbas 25 majit zonja do ndihet shumë më mirë dhe shumë e lehtësuar në pjesën e ekonomisë së vet, ndërsa partneri duket sikur ka shumë më të mbar periudhën që jemi tani. Pra nisur që nga data 13-14 e prillit dhe deri në 10 të qershorit, duket sikur planeti Fatit do ta ndihmojë për të qenë më mirë me pjesën e të ardhrave të tija apo në përgjithësi me lekët dhe prurjet në familje. Mirë, Meri, do shkojmë njëherë tek pyetja e tretë për sot. Kemi të bëjmë një pyetje që lidhet me dashurinë. Një djalë i lindur më datë 22 gushti 97-s pyet për kohën ku do të gjej dashurinë. Lindur në Tiranë. Ky është informacioni i vetëm që kemi. 22 gusht 97, lindur në Tiranë, pyet për dashurinë. Luan, sa po ka hyrë në Vizhgjeresh i bie, apo Vizhgjeresh, sa po ka lënë Luan? Të mund ta thot vetëm Merigjini. 22 gusht ashtu i bie. Ma konfirmon Merigjini gjithsesi, sepse 22 gusht. Unë e di Luan. Është gra Luan ka përcim. Është Luan sepse në dielli del në datën 23 gushtër, dikur e thorës 10:30 të gushtit, që shkon te Vizhgjeresha, kështu që 22 është Luan. Luan i fort, madje. Okej, dakor. Presim pyetja e Salma, por kur do të dashurinë? Nuk do ta zbuloj, është një pyetje. Luanët e gushtit janë realisht temperament të fortë dhe karaktere të forta. Jo detyrimisht për të vështirë. Të forta si karaktere dhe po është vlerë. Okej. Presim dhe po pyese për dashurinë ky Luani, no? Okej. Vetëm për dashurinë. Dhe ishte djalë. Po. Djalë që pyet për dashurinë, bravo. Kemi me sa duhet një emancipim të çunave në këtë aspekt. Gjatë këtyre javëve të fundit kemi marrë shumë mesazhe nga djemt që pyesin për dashurinë. Është shumë e rëndësishme kjo. Dhe nisi nga astrologjia. Për pak do na pyes edhe se cila shenjë shkon më shumë për shtat. Mirë, presim. Shkojmë pas pak? Pyetja e fundit? Është llahtar, vërtet llahtar. Kështu që nuk dua ta zbuloj, dua ta mbaj mister. Para një çuni është goxha afër, rreth 2 vite e pak, ka një hyrje të fortë të Saturnit me anën e vet, kështu që atë pjesën e të marrurit seriozisht të jetës emocionale dhe të çështjeve familjare të tij, e pasur ka tendencë shumë të fortë të karakterit. Është një çun që i kontrollon shumë mirë veprimet, e ka të qartë se çfarë kërkon, e ka të qartë se çfarë dëshiron, pavarësisht se shpesh ndan dhe flet shumë pak nga çfarë ka, ose e mira do të ishte që kur është i ngarkuar emocionalisht të ndaj minimumin e mundshëm të gjërave. Pra me komunikimin na duhet pak punë për të kontrolluar në ngarkesa emocionale dhe për të qenë pak më i hapur kur është i qetë dhe kur është mirë dhe jo kaq i kontrolluar. Ndërsa për sa i përket qëllimit, po i pëlqen dashuria, e shijon erosin, e shijon vëmendjen, e shijon të bukurën dhe në përgjithësi ka një raport shumë të mirë me të ndjerit të bukur dhe në vëmendje të njerëzve, por të gocave, por që është një tendencë shumë e fortë mbas momenti që Saturni shkon tek Dashi në 20 gradë, që i bie të jetë diku në mesin e 2027-s, çuni të ketë atë dhe periudhën e transformimit apo të zgjedhjeve të duhura, po edhe të vendimarrjes, ndërsa Erosi në vetvete ka një verë shumë të bukur, kështu i do ketë mundësi deri në fundin e nëntorit, nisur që nga mesi i korrikut si vjet, që ta shijoj maksimalisht ngjyrën e bukur të dashurisë. Mirë, shkojmë te. Ndërsa më fal, loja e flirtit do të fillojë nisur që nga data 22-23 e prillit. Okej, dakor. Mirë, ikim tek pyetja e radhës dhe e fundit, pyetje interesante. Jam i lindur më 18 janar 1993. Javën që kaloi, dola në takimi një vajzë që e pëlqeja prej kohësh. Çdo gjë shkonte perfekt, derisa ajo më tha, jam i ditëlindjes 19 janar 1993. Pyetja ime është, a ka kuptim që dy njerëz që kanë lidhur gjithur, mos përshtaten fare? Pra ajo është 19 janar. Një ditë më pas, i njëjti vit. I njëjti vit, një ditë më pas. Wow.
Ka e para punës apo jemi thjesht në katastrofë astrologjike me orar të ngjashëm lindje e pyet. Me orar të ngjashëm. Lindje. Katastrofë astrologjike. Në mënyrën se si sillemi emocionalisht, përveç se tendencave planetare të jashtme, është mënyra se si rritemi. Fatmirësisht, apo kështu ndodh, dhe se si fatkeqësisht nuk e them dot, po fatmirësisht ne marrim ngjyrën e ambientit ku rritemi. Pra familja është shumë do me thënë se në mënyrën se si sillemi emocionalisht edhe në jetën tonë personale. Është mosha fillestare jona, duke nisur që nga mosha 5-6 vjeç, deri në moshën 12-13, që ne marrim shumë nga mënyra se si shohim në sjellje prindrit tanë dhe instiktivisht nga mënyra se si janë ato në atë fazë, përcaktohet mënyra se si ne do të zgjedhim apo sillemi pa dashje në jetën tonë personale dhe në jetën tonë në çift. Nëse do të kenë durimin e duhur, jam e sigurt që e gjejnë formën për të zbuluar anën e mirë të tyre, apo mënyrën se si mund të jenë më bashkëveprues dhe më komunikues. Megjithatë, nuk do ishte kaq e thjesht, për sa kohë flasim për dy individ që janë të dy karakterë të fortë të dy, në fundin e Bricjapit dhe data 19 janar ka shumë tranzite edhe për nga ujori, kështu që janë të dy të dimrit, janë të dy të ngurtë dhe janë të dy me pjesën e vërtetësisë apo mungesës së fleksibilitetit. Kështu që se qëndrojnë shok, këshilla ime, ndërsa nëse duan të jenë më shumë se shok, duhet pak punë që nuk e përcakton. Domethënë, është 1/12 kjo pjesë e hartës, ose më saktë 10%. 90% është familja, biri, ne marrim në sjelljen tonë emocionalisht imitojmë baballarët. Por në sjellje jo në kujt i ngjajmë. Kështu që nëse rritemi me një baba që respekton shumë mamin tonë, jemi të sigurt që do kemi jetë shumë të mirë personale. Nëse rritemi me problematika ose që nuk na duket e drejtë ne në moshë fëminore, këtu kemi probleme pastaj në mënyrën se si ndërtojmë raportet tona. Por asgjë pa mundur. Do e klasifikoja si një nga pyetjet më të veçanta që kam bërë, ndoshta që kur ne i përgjigjem pyetjeve të publikut. Mirë, ne falenderojmë shumë. Shijoj, fundjavën do shihemi së bashku sërish të hënën. Kënaqësi për herë. Që me publikun shihemi vetëm pas pak.